Reshjet e shiut kanë vështirësuar jetesën e familjeve që po jetojnë në çadra për shkak të dëmtimit të banesave nga tërmeti 26 nëntorit. E tillë është familja Viktor Kolecit në Zejmen të Lezhës. Tre pjesëtarët e kësaj familje jetojnë në çadër prej afër një muaji në kushte mjaft të vështira, pasi në kohë me shi ujë depërton brenda. Zonja shtëpisë thotë se nuk mund të largohen nga fshati për shkak të gjësë gjallë dhe në këto kushte apelon për ndërtimin sa më parë të banesës së shembur nga tërmeti. Na kanë pranë çadrën, na kanë vënë këtu, kanë ardhur prapë disa herë tjera. Na kanë po, na kanë thënë thukini himrena. Thash mëse kena hin, ç'është na keni thënë ju? Sa vështirë është jetesa në çadër? A shumë vështirë, po na kemi gjone gjallë, edhe s'mund t'i lam, se na i vjedhin, edhe më çadrin ato jetu, s'kena tjetër, jena pa punë. Kam dhe vajzën në shkollë, edhe ajo dën, me që gjatë gjallë, se tjetër kënë s'kam ku me marrë, as i shindarë, po shiu vetëm qakara kështu për tokë, se nalt nuk ujtëse e ka pika pika për zotën bjerë, me thënë drejten, po natën flejmë edhe në qatë kur ashtë shima, më qatë makinë, kanë ardhë bashkisë, na kanë në afru hotel, i kam thënë nuk kena mundësi, se kena gjane gjallë. Po mund t'alo e dimri këshumë qatër? O, të shtë zdimë gjanë se shame bëna, shkretë, është vetëm me shqitë lope, dele edhe jetë gjitha me shqitë në pazar, edhe ku dhe t'ha, sa dhe t'na, a shumë vështirë. Na kërkojmë sa ma shpetë, me gjeti rrugë zgjidhje. Kryeplaku i Zejmenit, Mark Paloka, thotë se në këtë situatë janë disa familje, banesat e të cilëve janë dëmtuar nga tërmeti. Në këtë situatë mund jenë 5-6 familje, po kjo e vetëm e familje që është me qadër. E është afruar dhe një tjetër qadër, po ai lajmëroi pak më vonë edhe nuk ju plotësua jo për qadër, flanë të kafshët e ti. Tashi është decizioni i dimrit që këto vështirësi kuptohet edhe një konë dhe shiu dhe shi, se në qadër kalon poshtë, sa do që ta zilosh, prapë se prapë to ka lagështinën. Bashkia i ka afru për miqëvatje, po këto kanë bakti dhe nuk më levizin. Kjo është e keqja fshatit. Kanë baktin, kanë një shpia është e hapun, kanë materialet marëna. Kuptohet se aqë dënë dhe hajdudi me shfryzu rastin. Në qarku në Lezhës janë qindra familje që po jetojnë në çadra pas tërmetit të nëntorit dhe duke qenë se jetojnë në fshatra nuk mund të largohen për të strehuar në ambientet të përshtatshme për shkak të bujqësisë dhe blegtorisë.